Zoti Varau, po jashtë kontrollit, ka dalur Bashkimi Evropian. Se çfarë ka ndodhur sipas jush? Çfarë ka ndodhur në Bruxelles? Ka ndodhur dalja e plot jashtë kontrollit të procesit të dialogut nga dora e përfaqësuesit të lartë borën dhe kinse ndërmjetësuesit të asnjëshëm zotit Laqa. Tani këtu kjo çka ka ndodhur dje, përveç që e vënon në ngërç procesin e dialogimit, si të tillë hup edhe besimin, natyrisht duke ndërlidhur edhe me deklarimet e më pasajshme të kryeministit Kurti, në relacion me kurzimet e Serbisë dhe pajtueshmërinë e Bashkimit Evropian ndërmjetësuesit në relacion me kërkesat e vjetra të Serbisë. Mos harojmë që kërkesat të ngjashme janë të kafshëme, e që është kryekëput ka të bëjë me asociacionin e komunave me shumicë serbe, respektivisht me themelimin e tij dhe draftimin e statutit bazës ligjore për këtë asociacion. Prandaj ky edhe kjo pak ka qenë edhe moll sherri apo nyje gordiane që nga fillimi, që nga ardhja në pushtet e kësaj qeverie në Kosovë në relacion me parimet e negocimit me Serbinë. Pasi që kjo është konsideruar dhe vazhdo të konsideruar si që pam dje, si përzirje në punët e brendshme dhe në regullimin e brendshëm të Republikës e Kosovës, ku Kosova okay. Në vend se të jetë subjekt negociues me Serbin, është bërë objekt negociimi, regullimi brendshëm. Pra ndaj edhe kemi këtë ngërç edhe këtë dalje kontroli, dalje nga menaxhimi të duarve të Bashkimit Evropian. Prandaj duhet presim një dinamizim, ta quajmë si kur më parë, të atyre të cilët me të vërtet mund t'i ngrejnë e negocimit e që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pasi shifet nga largë që Bashkimi Evropian dhe mekanizmat e ti detyrues qoftë në aspektin pozitiv apo në aspektin e presionit të njanshëm si që ka ndodhë dërmitani ndaj Kosovës, nuk janë efektive.